Atëherë, vazhdojmë emisionin pa humbur kohë, mos u largoni nga ekrani, kemi një këngëtare e cila vjen ekstra nga Italia në FolShqip Show. Një vajzë mërë prej Shkodre, që kënën mirë mërë kaq zot mrekullueshëm, mërë zot zot e kemi Xhilda. Xhilda Demaj vjen prej Italisë në FolShqip Show sonte sepse me të kalzu drejtën në komshif me posë edhe shqiptarë Shqipërisë. Në emisionin tonë Xhilda Demaj ka ardhur prej Italisë mërë zot me kënuni kong, dy kong, tri kong, katër kong, pesë kong. Zdi sa kong i ka fut në atë kolaj me të kalzu drejtën, po janë kong shumë të mira dhe të interpretuar shumë mirë mërë zot. E sonte kom shumë kënaqësi me ftu Xhilda Demaj prej Shkodrë në FolShqip Show për ju, Xhilda Demaj. Xhilda Demaj, mirë se erdhën në FolShqip Show, je shkodrane, fola pak me dialektin e Shkodrës, më mungon pak dialekti i Shkodrës, më mungojnë shqiptarët e Shqipërisë, dhe kështu që prandaj pata dëshirë dhe kënaqësi me fol pak. Mbaj qefi, gjithashtu më besoj se kjo gjë vlen për krejt emigrantët që jetojnë jashtë Shqipërisë, që është kënaqësi gjithmonë me pas dashme njerëzit e vendit tan. Absolutisht, ne në fakt jemi diasporë dhe na mungojnë shumë safir. Edhe Shqipërisë, edhe të Maqedonisë, edhe treva të tjera shqiptare, na mungojnë nga që jemi në Zvicër. Për ata që të dim, se shumë njerëz mendojnë që edhe gjirojmi në Kosovë. Jo, jemi në Zvicër, gjirojmi në Zvicër dhe na mungojnë njerëzit. Njerëzit si Xhilda për shembull, ose njerëz nga Shqipëria, ne i presim me një tjetër me një tjetër adrenalin, sepse na mungojnë. Për shembull, sot po më duket që kam Shqipërinë këtu. Ty pavarësisht se të ka marrë Kosova krejt, je gjithmonë jonë në fund funit. Amo, ti e the e mirë, por Kosova më ka marrë krejt, po Kosova është Shqipëri, dhe jo? Normalisht, të dëshim. Kështu që më ka marrë Shqipëria tjetër, du të thush më mirë. Pavarësisht se të ka marrë Shqipëria tjetër, pavarësisht se të ka marrë gjysë ashtë Shqipëris tjetër, thuj? I përket asaj gjysës tjetër. I përket gjysës tjetër. E kjo është e mirë, Xhilda. Mirë se erdhën në FolShqip Show, e dishit kalon rruga marr prej... Mjaftushëm prej Italie. Jeton Milano? Po, jeton Milano. Për para se të dalim pak të muzika, merresh, punon? Jeton Milano, kulle punoj... Sa vite kënë Milano? I kam një 11 vitet mira. 11 vitet mira. Që do të thot rafsh edhe me rrugën e 13. Po. Në Shqipëri jeton në Shkodër? Në Shkodër jetoj, në Shkodër jam rrit, në Shkodër jam shkollu. Në fakt, Xhilda, ne jemi njohur për mes Instagramit, kur hysha në kone karantines dhe kërkosha talent. Po që aty mora famën. Aty jemi njoftuar bashkë, ne dhe aty kemi dalë, dhe më thonë pata dëshirë me të prezentu pak më tepër të shqiptarët. Keni zotë mirë, këndon mirë. Faleminderit. Prej kur, Xhilda, ke fillu me këtu? Atëherë, në realitet, kjo puna e këngës me mua është pak e çuditshme se ka qenë një ëndër që më kam pas gjithmonë. Po, si në Shqipëri, pak mentaliteti i familjes, shkollimi, diçka i tjetër, nuk e kam ndjek asnjëherë. Rastësisht, pak nga Instagrami, duke bërë video që fatkeqësisht atë Instagram nuk e kam më. Po pse se kemi Xhilda sa dashja me pyeti ke pas një 13.000 followers, sa më duket asë dizë ke pas. 4, e sa? Më shumë. Më shumë, 17. 17. Po pse humbja e Instagram Xhilda, vanë me dit? Hacker, sa dikush ma mori, u shduk. Ta vjedhën? Sinqerisht, ua, qa të bojnë ta, ej. Qa të bojnë, sinqerisht, dhe të shkatrojnë ta këta hackerat. Në fakt, më kanë mbyllë dhe mu faqe në Facebooku të FolShqip Show. Ta dini që faqe FolShqip Show Facebook nuk eksiston. Në qofë se dikush mendon që ka FolShqip Show faqe në Facebook, nuk ka. Shtyrë që rofshin këta hajdutët që i kemi. A tu dhims? Bol. Për një me? Për zotin. Po dhe se dhimset, kur i me dhimpon. Mu vend se i kam pas gjithë, ndjekësit i kam pas vërtet, i kam rrita vashavash, e kam përdoj atin se, edhe ka qenë fillimi dhe më thanë edhe i lidhjes ta me muziken Instagrami. E kisha si diqa shumë për zemër, po e moren, do rrisim këtë tjetërin, ta shi që të vajmë. Sa ke rritë këtë tjetër? Prej zeros ja kënisë? Shumë pak. Prej zeros? 1700 jam. Kush dhejnë me ndjek? Ja kënisë prej zeros? Po, po, po. Si e kjeta shi? Xhilda Demaj. Kush dhejnë me ndjek, a me të ndjek apo me të bo friends? Se me të ndjek ndjekun shumë, po. Po më ndoj me të pas follow. Me pas follow, po se. Ne nga Shkodra i thona kështu me ndjek. Me ndjek në Instagram, jo njëtë në real. Po të ndjeku njëzit rrugës me vrapë, në zonë në ikonë. Xhilda, tashi, unë e të kom një gjuhë duke këndu në Instagram, kemi bo një farë lidhje virtuale për mes emisionit tonë, e keni zotë mrekullueshëm. Në faktë, ke sjell tashi edhe një tjetër këngë, një kolazh më duket. Po. Të këngëtarëve të mirë njohur si Ari Vladi, Leonora Jakupi, e të tjerë. Kështu që më duket e ke sjell shumë mirë.
Ku punove si e bune, ku qyshtek? Faktikisht, mu kur më erdhi ftesa për më prezentu me një projekt emin, unë kisha shumë kovëra, po nuk kisha asnjë gjë mjaftueshëm të mirë për më prezentu gjithsesi në një program të mirë. Kështu që ai kolazh është bërë për mrena natët. Kemi filluar me punën orën 5 të pasdites deri në 8 të mëngjesit. Ka qenë shumë sakrificë, po. Okej. Okay. Atëherë kënga është bërë pas ftesës tonë. Kështu që më duhej diçka shumë e bukur që më personifikonte, më pëlqen shumë këngët e vjetra shqiptare. Në fakt edhe zhanri muzikës që unë kënoj ka shumë këngë vjetra. Që ka raste që edhe nuk kënohen shumë as nga këngëtarët që punojnë muzikë live, edhe është diçka që më tart keq. I zgjolla disa bashkë në ndihmën e Zhak Çelibarit, maestros që ma ka bërë krejt muzikën, edhe ka punuar shumë fort për këtë kolazh që e falenderoj mbi gjitha. Edhe rezultati është ai, besoj se do pëlqejet. Patjetër se e du shumë. Një jep pak altimin të shi, Xhilda, a do me i hy muzikës regullisht, mërzeti, po do me kënu regullisht, po do me jetu prej muzikës, apo e kje vetëm hobi? Unë i kam hy muzikës, unë punoj ka një vit që unë punoj me muzikë, unë bashkë me grupin tim, sepse unë punoj me një grup që janë Shkodranë, punoj në Itali regullisht gjithmonë, kemi pas arse që kemi dalë edhe jashtë e Italisë. Në Zvicër kemi qenë në jërë? Unë kam qenë Zvicër. Oke, a keni kalu mirë? Po le të themi që mirë kemi kaluar, jo keq. Kështu që presim vetëm që të hapen pak rrugët, që të vazhdojmë sepse ne bëjmë fejesa, bëjmë dasma, ditëlindje. Atë desha më thon, a do jesh një këngëtare e fejesave dhe dasmave ditëlindjeve apo do jesh Xhilda një këngëtare e diskotekave ose një këngëtare e muzikës live që vazhdon çdo natë? Besoj që do jem e të dyjave. Edhe muzikës live çdo natë? Edhe muzikës live, sepse muzika live fund-fundit të pak nuk jetojmë ne, bëhet vetëm fundjavave. A, do më thonë, po jërë zdo natë, nga hona dhe në... Jo, por prioriteti i e për gjithmonë rasteve familjare. Okej, bukur shumë. Xhilda, a kjenë i këngëtarët preferume në këtë estradën që është sot? A kjenë i idol të ndën që ishe thonë kjo më pëlqen, ose mi u drejtu diku i kom dëshirë me bëj bashkëpunim me ty për shemull, për deri sa ti këndon mirë? Tashi normalisht që zhanri muzikës të cilin kënoj unë përshtatet shumë me zhanrin e muzikës që ka këndu që në fillimet e saj Shkurtegashi, sepse edhe ka qenë një këngëtare e muzikës popullore, e muzikave live, e koncerteve të muaja, kështu që unë për mua mbetet një idhull i këtij lloji muzike. Shkurta. Shkurta është një këngëtare papame. Është e mirë, Xhilda, një pyetje tjetër më e zot zotja, guxoj me ta bëm mre se tash kjo në Zvicër, me të lën pa ta bëj një pyetje që se jo njerëz të shikuar se diku i pëlqen, diku si pëlqen, çështë e dhon, diku i pëlqej, diku si pëlqej. Normal. Diku i shkoj nerva, diku thotë oh ky djalë i kesh shumë dhe po më shkon nerva prej të keshmes, dhe diku thotë ke të keshmen e mirë, diku thotë po fol shumë është i mirë, diku thotë po fol shumë është i keq. E kështu që secili e ka të targetin e vet, dashamirëve dhe dashakshive. Tani ka njerëz që janë të shiku Xhild, ju pëlqen disa njerëzve. A je më e lirë, a je nxan me? Jam shumë e lirë. Prani më. Do të thonë, guxon njerëzit me të njëjtë, prani më me të njëjtë. Ajo punë është me dëshirë, nuk e di. Ç'është me dëshirë? Dëshirë kanë gret, po ti ja ke dëshirë fjala. Po tashi njeriu sa të gjallë, përderisa është vetëm gjithmonë kërkon. Ti je vetëm. A kërkoni, e kërkoni jo, prit. Jo, në kuptimin e fjalës çdo njeri don ta ketë një mbështetje morale, një okay. Person, një jetën e vet. Unë sa kam gjetë për veten alo, kështu që besoj se kam edhe kohë, jam e rjeltin. Ke kohë, e vërtetë. Nuk ka ikë mosh alo. E vërtetë është. Sa shpesh shkon në Shkodër, Xhilda, sa shpesh e viziton Shqipërinë? Me thënë drejtën, nuk është se kam shku shumë shpesh nga qëllim penjimet e punës, se deri para një viti kam bërë dy punë, përveç muzikës, kam pas edhe një punë tjetër. Kështu që për juën e verës, shkoj me pas një problem familjar, ose një diçka që duhet të shkoj se zbën, po vetim penjimet që kam nuk me lejojnë udhëtimin e shpesh drejt Shqipërisë. Nuk ta lejojnë drejtimin, po pushimet verore, shkon pak dhe një, bon atje? Pushimet verore, dhe tashi i kam bërë gjithmonë në Shqipëri, ekskluzivisht. Në Shqipëri, tani, është një loj muzike, a dalën muzika dasmave të Shqipërisë dhe muzika dasmat shqiptare me të Kosovës? Shumë dalën. Dalën? Shumë. Ku ndjen vetëm rati, në dasmat e Kosovës apo në dasmat e Shqipërisë? Ku ndjesh më rati? Unë ndjej vetëm normalisht më rati në dasmat e Shqipërisë. Pse? Po, sepse këngët këndohen më të lehta pak. Këngët këndohen më të lehta. Se për me hynë dasmat e Kosovës duhet me pas rryl.
Po, s'është problemi asaj, nuk është problemi zani, problemi është repertori që është kreti ndryshëm. Unë herën e parë që kam marrë pjesë edhe kam pa një dasëm kosovare, e kam dje vetën këshu, wow. Është kreti një... Atmosferë tjetër. Atmosferë tjetër, është shumë e bukur, mu më pëlqen shumë. Muzika që kosovaret e bajnë për dasmat e tyre ose ahengjet e tyre, po ne kemi stil tjetër. Unë kam kolegun tem Arialia me cilin punoj dhe ka qenë krahu im ideal deri tash. Ai ka bërë shumë dasma kosovare, është shumë i zoti, është më i aft. Edhe unë avash avash ja kam marrë dorën edhe domethën zhanrit muzikës që duhet. Apo më tepër tallavaja kërkohet ndoshta. Bravo, pse këtu dashja me dorën tallavaja është domethën ajo pika kryqe. Ai për tallavati Xhilda, e kënon ndaj pak tallavan apo jo? Deri tani nuk kam provu ta kënoj. Nuk jam më shumë të kënga qytetare, tek muzika popullore. Hajde na kënej këngë qytetare, çfarë mundesh më na shku diçka diçka kështu më thatë po deshe një strofë vogël. Këngë qytetare, do kënej një këngë që më pëlqen shumë. Hajde, lutem. Jalla mor bylbylo, që po kënon Tiran. Jalla mor bylbylo, që po kënon Tiran. O, më ka marë madhi, veç për zanin tan. O, më ka marë madhi, veç për zanin tan. Për vetë dhatë syze zëse për pjekme, aj do që more. Kalim dhe. E da to, ke për në pirin një qapo, ke në dhipa, ke në e dhe bako. A, sa kisha pas qef mas me një moket, big up, po. Xhilda, qa desha me thonë tjetër, a helin pare ma shumë në Shqipëri janë Kosovën e për dasma, Xhilda? Se ti kje vizitu të dyja, dhe në Kosovë, dhe në Shqipëri, ku helin pare më shumë, ku janë më qëfli njërzit, ku e du në atmosferën më shumë, ku janë më ahengji? Kosovë. Në Kosovë. E kalin më shumë në Kosovë, e? E kalin krejtë në Kosovë. E, po pra ne, unë po merëm me Kosovë më shumë, në fakt. Du energjinë, du adrenalinën. E kalin. E, po pra ne, unë du adrenalinën e energjinë dhe jam në Kosovë. Pavarësir që... Si gjithmonë, dhëtë me thonë përsëri, edhe pse bona ka herë bajat duke thonë, jemi një, si Kosovë, si Shqipëri, ka herë e teprojmë me këtë fjallin, jemi një, do bëhet bajat, por në vërtet është kjo dhëtë me thonë, herë pas herë që ta marrin vesh armisht pakten që ne jemi të pandashëm. Kjo është e mirë me thonë vërzimisht. Pa janë gjithsesi disa tradita të Kosovës dhe të Shqipërisë që e bajnë diferencen, asi gjatë tjetër. Absolutisht. Sa ku bone me bukolajin? I kam vënu një a dy mujtë mira. Dy mujtë mira, diçka që nuk shkonte. A është vështirë tamam me këndu këngën e disa këngëtarëve të mëdhej që këndojnë mirë? Është shumë e vështirë ta këndosh. Ke pas kontakt me ta Xhilda ju? Ke marrë leje për coverin? Atëherë në realitet kam pas kontakte me Sabri Fizullahun që më ka dhënë lejen që ta këndoj pjesën e tij të kolazhit direkt. Nuk kam arritur të kem një kontakt me Leonora Jakupin. Kështu që nëse ndodh që të më shohin, të kërkoj falje, e kam kënuar me shumë dashuri. Nuk ka shans me të thonë gjallë Leonora. Kam provu ta kontaktoj, por ka qenë e pamujtur. Okej. Kështu që më thashin, në Shqipëri un po e baj. Leonora është jam shumë i sigurt që është shumë duket personi karakterisaj, njëf personi kam takuar një herë. Është shumë vajzë mirë, besoj se keni probleme me Leonorën. Përkundrazi kam meturuar suksese, biles përkundrazi kam mundësi me ta nxjerrë në story në Instagramit vet. Me Arif Vladin? Arifi ti është shkruajt një mesazh nga maestroja që e punoi këngën. Nuk e di pas taj nësi është përgjigjë ose jo, por përderisa e vazhdoj punën, besoj se po. Arif? Vladi? Po është problem kjo... Mundësisht në storyt Instagramit me nëzirë Xhilda. është problem kjo pjesë se ti vendos ta këndosh një këngë të dikujt, po është me të vërtet problem që të vijesh në kontakt me ta, sepse ne sot për sot, do më thonë, ne kemi rrjetet sociale. Luksi ja dhëmë, a ke problem me luksin Xhilda? Jo, që është lukëthi? He? Që është lukëthi? Për një me? Si di që është? Kur kënon? O, që është lukëthi? Që interpreton, dhe më thonë, gjithë mon njerëzit, kur interpretojnë, e marrin lukëthin e kënojnë me te. E të talë me mu? Jo. Si di që është, më falëni? Për një me? Për zotin, jo. Okej. Dhe më thonë, di kënon me lukëth, a me bubrek? He? Unë kënë me mikrofon, nuk e ti. Okej, ti nuk i din disa fjallë që përdojnë në Kosovë, dhe më thamë, dialektet Kosovës. Mua lasë më ka duptu Kosovë, dhja të pak fjallë që i një gjoj këshu në përmjet shëshirës. Shacin e dënë për i Kosovë, apër i Shqipëri e Gjilla? Shacin e disë është gjermanishtë. Ama, e dënë në të Kosovës, apër Shqipëris?
Shiko, për ta dim, pa, që t'ju kalzojmë mos lodhën Shqipërisë ose të Kosovës, a dim mos... mos nuk kanë apo i donë të Tetovës? Se kena dhe në Tetovë, shtaca. Nuk është se kanë ndryshim të malë, për mu letjet njeri i mirë, robi i mirë, të më vështesi mullë karrierën të më lejmë në regullë. Përdina, dhe më thonë, si të tovës... S'kam shumë pretendime, altim, jam vajzë thjesht, pa vërështë se njëzit me ndojnë të kunër të në, por në realitet... Dhe më thonë, nuk ka lidhje se prej ka është, edhe prej të tove mundë me ta gjithë me dashtë. Edhe prej të tove mundë shumë a gjithë. Edhe prej të tove, dhe më thonë, kam uj me gjithën prej të tove, kam prej të tove, onë, kam në i shok prej të tove, ti besti ko, nuk e di. Do kujtuna do të kalëzëj. Do kujtuna do të kalëzëj. Rëndësish mosh me pas karakter, s'ka lidhje, me qenë shqiptar mbi gjitha, me dashtë shqiptarin më shumë se sa tjetër kënd. Edhe ti jet një njeri i karakterit të fortë. Ço do të thon? Sepse mua me rre grun deri ditë apo? Jo, çish. Jo. Po çka karakteri të fortë që është jon Xhilda, traja në shkollë që ndrum. Ja, prej tash jaltin se. Po karakteri i fortë. Ja, ja, tash mund gjithmonë mua më kanë akuzu si një femër që e kam shumë karakterin e fortë. Okej. Okay. Edhe automatikisht në të kaluën teme kam pas gjithmonë njerëz që e kanë pas ndoshta ose e kam intimiduar karakterin më të butë se temi, kështu që nëse unë sot janë vetëm arë sepse kërkoj një njëri që ta ketë karakterin më të fortë se temin. Këtë mund ta hek nëse thash i budallëk. Faleminderit. Cilën? Krejt këtë pjesën e karakterit fillim me fund. Pse? Ik më vë. A më nive çfarë thash karakterin? Life jena, Xhilda, t'lutëm mos e përsërit më shumë se jemi live. Jo, mos ka ikë. Asi gabim nuk hiqet. Vetëm që siç e tha si gabim. Të lutem, mbaj veten. Vazhdo edhe herë, vazhdo edhe fjalën. Do të thon, karakteri duhet të jetë i mashkullit më i fortë se sa joti Xhilda, më pak fjalë. Më i fortë. Çfarë kupton tash më i fortë? Nëse ti je, karakter i fortë nuk lëshon pe, e më gjet një më të fortë se veten, por zot vetëm me dajak, se ndryshe s'mundin më marr vesh. Ja, duhet të jetë kapaciteti i personit që me inteligjencë, me mënyrën e duhur, me ja mbush mendjen, unë besoj që kjo funksionon me çdo individ, personi që ka përballë, po, që e drejta është e drejtë. Tash unë nuk mund të lëshoj pe një kohë që mbase e drejta është si e thonë dhe jo si e thon ti. Apo jo. O Xhilda, tash nëse ai shoku jot, urdhëro. Ju ka vend e gjetë shacin. Për shkakun bëjmë supozim, apo supozojmë. Oh. E gjetë shacin ti prej Tetove, bje fjala. Edhe vendos shaci jot me ble një diçka që ty të pëlqen Xhild. Nuk të pëlqen. Vendos me parë se çfarë për shembull. Për shembull, vendos kushton apo nuk kushton? Kushton, ja, kushton. Do me ble tash shaci, keni bë të ardhurë, keni punu edhe ti edhe shaci, edhe ju bjen me shaci ti, shaci jot me ble një kerr që ty a i kërë të shkon nerva, pra nuk të pëlqen. A guxon me ble, a s'guxon me ble? A ke nevojë me ma bë këtë pyetje sipas teje? Jo, vetëm po du me ditë. Po jo. Po, jo. Nuk guxon me ble? Jo. E tani, ku janë drejtat e barabarta 50-50 kurse ti i thu jo dhe a i zut me ble? I bjen me i pas ti 100 a i kur nja. Po, mundet me gjetë edhe një tjetër makinë që... Po, pse me gjetë kurse... Nervat, po, dhe ti pëlqeja ti. Po, ta shveç pak, janë drejtat e barabarta, s'ka dhe drejt me... S'ka, hiq, për jashta. E, po, i 100% i kje drejtat pra ti i bjen me ponë. Nuk është vërtet. E, mos e lëp pra me këtë karakter që kje tini me karakter më të fort, se mytit u redru. Në qoftë se unë e gjej shatzin tim, si që thunë po, ti, edhe mund pëlqen me vesh një fustan, po, që e kam ndoshta krejt shalen jashtë. Ty besti ka, po? E ti nuk i pëlqen. Si thunë ti ata vesh jun? Jo, e di që e mendon për jo. Duhet me bisedu, në qovë se ju dilni bashk, po, pse jo? Po jo me dalë ti pa shacin me atë fundin të besti këfa që të edhe e ganë elqam, po, e me dalë di kundit të edhe e këvetë, mos e një mamë i vetëm. Shikon, pas është gjithmon një kusht që di qka të bëhet. Unë mund të veshi, por me kusht që të dalë me ty, ti ama, mund të blesh makinën, sepse ka një gjitha, një gjitha, por jo dhe të... Një veshje ti i lëdashur, në qovë se ti e kërkon me vesh, aq ekstrem veshjen, në qovë se e vesh me dalë me shacin, tonë nuk është asiloj problemi. Sepse e ki shacin për dore, por në qovë se ti vesh atë veshje me dalë me dikon tjetër, ose me shëqin të ndë është pak provokim për shacin pas taja, kupton? Varet, nuk jam dakord gjithsesi për si më ndonë ti. O, lipe një shac me karakter më të vogël se të ndë, të lutëm. Ja, së ndu e gjallë të jërse, së filloj e s'ja. Nejse, përveç shakave, sepse se cili ka të shkru e dure këtë gjona, nuk i gjenim do të ne, nuk i zgjedhim do të ne njerëzit dhe të shruin e jetës, por... do dalim pak të muzika, të adrenalina, të kalim pak, se vërtet ka po një kolash të mirë Xhilda, edhe kështu që do të kemi skenën për Xhilda Demajn. Të lutëm mikrofonin e dashur Filoreta, edhe të vazhdojmë me Xhilda Demajn për ta kalur atmosferën në FolShqip Show. Kështu Xhilda, do kalësh?
Na do mundohem. Do mundohesh. Janë shumë njerëz që po ndiqojnë, po presin me ndiqur këngën tënde. Kena për Xhilda Demaj. Hajde, kalle Xhild. Ju lutëm një big up edhe t'i ndalni dritat, betim të tova, në qofë se ka mundësi I dashur, edhe t'i ndisni dritat tira, në qofë se keni mundësi. Bravo, faleminderit. Xhilda, faleminderit shumë për disponimin dhe atmosferën që na solle sonde në FolShqip Show. Ishte knasi. A ishte knasi për një me? Me të vërtet ishte shumë knasi. Bukur, edhe për neve ishte me të vërtet shumë knasi dhe të urojmë shumë suksese. Gjithashtu. Edhe për para se të përcjellim edhe të na vish herë tjetër me projekte tjera në FolShqip Show, kemi dëshirë të ndiqojmë një mesazh për teje për të gjithë shqiptarët që kemi edhe shumë shqiptar nga Italia që na përcjellin, na shikojnë. Edhe të japësh një mesazh për shqiptarët në përgjithësi. Mesazh përshëndetës. Atëherë, ju kisha urur krejt shqiptarëve të Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë, të gjitha trevave, kudo që të gjinden në përbot, sa më shumë mirësi me njëri tjetrin, sa më shumë dashuri, edhe mbi gjitha sa më shumë respekt për njëri tjetrin, se po se mbështetëm ne njëri tjetrin kushdo mbështes. Absolutisht. Faleminderit shumë, ishte një mesazh I bukur Xhilda, edhe ne të urojmë ty shumë suksese, edhe shihemi në projekte tjera. Patjetër. Do na vish për Italië? Me siguri po. Bukur shumë. Atëherë përshëndesim dhe të përcjellim me duart rrokitje dhe me një big up nga DJ-un Jong Fizdi.